Nuk ka asnjë interes gjeopolitik të Kinës në Shqipëri, kështu deklaroi ambasadori kinez Xu Oding, i cili nënvizoi gjithashtu se çdo bashkëpunim mes dy vendeve është vetëm ekonomik. Qëndrimet e mbajtura nga organet perëndimore të inteligjencës për rritjen e rrezikut ruso-kinez në Ballkanin Perëndimor, diplomati i quajti thjesht pretendime me argumentin se Kina ka si synim promovimin e vendeve pavarësisht madhësisë territoriale, si dhe respektimin e hartës së OKB-s. Po ka disa njerëz që pretendojnë të ashtu quajtur ndikimi i Kinës në Shqipëri, por nuk e di çfarë po thon konkretisht, pasi unë personalisht nuk po shoh ndonjë ndikim negativ nga Kina për Shqipërinë. Të gjitha gjërat që ne po bëjmë janë që të përfitojnë njerëzit e të dy vendeve. Kina nuk ka interes për gjeopolitik dhe shpresoj që nëpërmjet gjërave që ne bëjmë të përfitojë njerëzit e të dy vendeve, do të përfitojë zhvillimin ekonomik edhe social të Shqipërisë. I pyetur nëse po shkojmë drejt një lufte bërthamore pas kërcënimeve të bëra prej Rusisë, ambasadori tha se Kina po negocion që Kievi dhe Moska të gjejnë një zgjidhje sa më të shpejt për të vendosur paqen. Nuk ka asnjë njerëz që dëshiron të shohë luftë dhe sidomos luftën bërthamore. Për luftën atje, ne si diplomat nuk e njohim gjendje reale aty, por si diplomat detyra jonë është për të nxitur paqen dhe për të nxitur bashkëpunimin. Besoj që e gjithë lufta rezulton në mënyrë tragjike dhe do të dëmtoj paqen, ekonominë, rendin e shoqërisë. Shpresoj që lufta të përfundojë sa më shpejt nëpërmjet negociatave paqësore. Deklaratat ambasadori kinez i bëri nga Korça, ku zhvilloi një takim me rektorin e Universitetit Fanoli.